Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, drejtues madhor Ilir Proda, inspektoi nga afër zbatimin e masave të posaçëm për sezonin turistik në Saran. I shoqëruar nga drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin Sajmir Boshnjaku, drejtori i DVP Vlorë Elidon Çela dhe drejtori i Kufirit Vlorë Blendi Jaho, drejtori Proda zhvilloi një takim me forcat policore të angazhuara në terren, të cilët i falenderoi për përkushtimin dhe u dha porosi të qarta. Siguria është pasaporta jon, por qytetarët, vizitorët dhe turistët ndaj kërkohet shumë angazhim, profesionalizëm dhe kujdes për çdo pushues e turist, me qëllim që këtë sezon të kemi parametra sigurie akoma më të larta se më parë. Plazhet dhe perimetri i sigurisë të jenë në monitorim të vazhdueshëm përmes dronëve, patrullave me biçikletë përgjatë vijës bregdetare, njësisë policore bregdetare dhe policisë kufitare. Asnjë tolerim ndaj atyre që cënojnë perimetrin e sigurisë për pushuesit. Zero tolerancë për zbatimin e hapësirave publike. Çdo rast të referohet dhe të ndëshkohet sipas ligjit. Të intensifikohen veprimet në kuadër të operacionit Plazh i Lirë, në bashkëpunim dhe me policitë bashkiake në zonat bregdetare. Parandalimi i ndotjes akustike kërkon reagim të menjëhershëm dhe shqetësimeve të qytetarëve, jo vetëm në zonat bregdetare, por në të gjithë vend. Policia kufitare të marr masa për shtimin e sporteleve të rastë fluksi, me qëllim shmangjen e radhëve dhe garantimin e kontrolleve efektive për parandalimin e krimeve ndërkufitar. Siguria rrugore është prioritet. Përdorimin e teknologjisë inteligjente dhe bashkërendimin me shërbimet e tjera policore të mundësojnë rritjen e parametrave të sigurisë në akset rrugore dhe qendrat e banimit. Në vijim, drejtori i Departamentit për Kufirin dhe Migracionin Sajmir Boshnjaku dhe drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë Elidon Çela e njohën drejtor Prodën me zbatimin e masave në terren. Policia e shtetit është në shërbim të sigurisë së çdo qytetari, vizitori dhe turisti, bashkë për një sezon të qetë, të sigurt dhe të paharrueshëm.